E falenderoj Zotin nga thellësitë e shpirtit tim, që na solli sot mes jush. Që na solli në mes nesh. Është e pamundshme nga ana njerëzore që një njeri të çohet të shohë disa njerëz që as nuk i ka kushëri të parë, as kushëri të dytë, as nuk i lidh asgjë njerëzore, por na lidh një atë që quhet Perëndi. Fantazojmë një shtëpi ku ka babain, ka nënën, ka fëmijët, sa shumë duhen njëri me tjetrin. Dhe kush këto që jemi tokësorë? Ja fantazojmë tani një shtëpi qiellore, vëllezër dhe motra. Që kemi një atë, një baba që na drejton dhe që është mbi të gjithë ne. Ku të gjithë ne e dim se në çdo moment të jetës tonë është mbi ne, sytë e tij na shohin çdo moment. Veshët e tij na dëgjojnë lutjen tonë dhe psherëtimën tonë. Edhe kur akoma nuk ja themi, është një atë që njeh gjithçka dhe është i gjithëpushtetshëm, që e din më mirë se ne vetë që është e nevojshme për ne. Në atë Zot besuam dhe falenderojmë Perëndinë për atë Zot. Lavdi emrit të tij. Dua me hirin e Perëndisë të lexojmë pak paragrafe tek Mateu në kapitullin e 7 nga 24 deri tek 29. Mateu kapitulli 7 paragrafi 24. Prandaj ai që dëgjon këto fjalë të mia dhe i vë në praktikë mund të krahasohet prej meje, thotë Zoti, me një njeri të zgjuar që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb. Ra shiu, erdhi përmbytja, frynë erërat dhe u përplasën mbi atë shtëpi, por ajo nuk u shemb, sepse ishte themeluar mbi shkëmb. Përkundrazi, ai që dëgjon këto fjalë dhe nuk i vë në praktikë, do të krahasohet me një njeri budalla, që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi rërë. Më pas ra shiu, erdhi përmbytja, frynë erërat dhe u përplasën mbi atë shtëpi, ajo u shemb dhe rrënimi i saj qe aq i madh. Tani kur Jezusi i mbaroi këto fjalë, turmat mbetën të habitur nga doktrina e tij, sepse ai mësonte si një që ka autoritet dhe jo si skribët. Falenderojmë Zotin për fjalën e tij. Vjen Jezu Krishti dhe flet në kapitullin e 7, vazhdon kapitulli 7 ka shumë paragrafe, ka 29 paragrafe, dhe vazhdon dhe flet gjëra të mrekullueshme. E vazhdon duke thënë, mos gjykoni që të mos gjykoheni. Me atë masë që matni, me atë masë do të mateni. Sa të mira janë fjalët e Zotit. Dhe flet dhe jep porositë e tij, Zoti jonë Jezu Krisht, dhe falenderojmë për fjalën e tij. Dhe thotë, në fund të këtij para këtij kapitulli, na jep një porosi. Unë, thotë Zoti, ai që i dëgjon këto fjalë dhe i vë në praktikë, Unë, thotë Zoti, do ta krahasoj me një njeri të mençur. Sa mençuri na dha Zoti që ditën që njohëm Zotin, që qëndruam që kur e njoftëm deri më sot. Kjo është një mençuri që na dha Zoti, vëllezër dhe motra. Dhe thotë Zoti, mund ta të krahasohet ky njeri prej meje me një njeri të zgjuar, që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb. Dhe le të marrim sot vëllezër dhe motra Qoftë ba, qofsh baba në shpi, apo qofsh nënë në shpi, apo qofsh fëmijë në shpinë ku je. Ta marrim sot këtë familje që na ka dhënë Zoti, shpinë e gjithsecilit prej nesh, dhe ta vëmë përpara syve tonë dhe përpara Perëndisë. Unë jam baba në shpinë time. Çfarë pozicionit kam unë si baba në shpinë time? Pozicionin që kam unë si baba në shpinë time, E shfrytëzoj sipas kësaj që më thotë Zoti. Jam burrë i një gruaje, që jam përgjegjës për familjen time. Kur Zoti e krijoi familjen, tha burri të jetë Zot i shtëpisë. Në qoftë se dikush nuk e ka ndërtuar shtëpinë në Zotin, dhe del gruaja përpara burrit, ajo familje nuk do të shkojë mirë, vëllezër dhe motra. Lavdi emrit të Zotit. Të kemi kujdes gjithsecili dhe të jemi përgjegjës për pozicionin që kemi. Kur u martova fillimisht, nuk besoja në Zotin. Bardhën një grua, një vajzë e përulur, një vajzë e vuajtur, e njihni Bardhën nga të gjithë. Dhe mendoja se mund ta bëja çfarë të dua Bardhën, gruan time. E kisha ulu çohu, urdhno si urdhnon e kisha, të paktën vitin e parë. Bëri Zoti hir dhe pa u bërë mirë viti, më gjeti Zoti dhe më shpëtoi Zoti, e njofta Zotin në Greqi. Dhe atëherë mësova që ta ndartoj shtëpinë time me Zotin dhe jo në mendjen time. Lavdi emrit të Zotit, na bëri Zoti të mençur dhe jo budallenj. Na krahason ai që e ndërton shtëpinë e tij mbi shkemb, na quan Zoti të mençur sot. Lavdi emrit të Zotit. Dhe atëherë u mësova që kur besova që të respektoj edhe gruan time. Por Zoti thotë që gruaja t'i nënshtrohet burrit. Burrin e ka vënë Zoti përgjegjës të gruas dhe të fëmijëve dhe të familjes. Vëllezër dhe motra ta mbajmë mirë ju vëllezër pozicionin që na ka dhënë Zoti. Nuk do të marr në paragrafin që thotë Zoti ju gratë t'i nënshtroheni burrave. Nuk mund ta bëj unë gruan me zor të më nënshtrohet mua, por unë do të marr paragrafin që më përket mua, që më thotë ju burra t'i doni gratë tuaja sikur trupin tuaj. Edhe ju motra, në emër të Krishtit ju lutem, merreni paragrafin që ua thotë Zoti sot, ju gratë nënshtrojuni burrave tuaja. Ai është për ju dhe tjetri është për ne. Ai është për ne të gjithë. Dhe në këtë mënyrë ndërtojmë shtëpinë tonë në Krishtin Jezus. Ju fëmijë, bindjuni prindërve tuaj. Ju etër, mësoni fëmijët tuaj në Krishtin, mësoni me fjalën e Perëndisë. Kur i kisha fëmijët e vogjël, vegjël, shpeshherë më merrte gjumi duke u thënë historira nga Bibla. Isha i lodhur nga puna, e kisha detyrë që t'ju mësoja fëmijëve të mi, si baba që isha në familje, fjalën e Zotit. Ju tregoja historitë e Davidit, ju tregoja historitë e Moisiut, ju tregoja ato që më jepte Zoti dhe Fryma e Shenjtë. Gëzohesha dhe unë si kujtoja dhe unë më mirë. Nuk ndërtoheshin vetëm fëmijët, por ndërtohesha dhe unë kur ju flisja fjalën e Zotit fëmijëve. Lavdi emrit të Zotit. Kjo është shtëpia që vehet në shkëmb. Unë si baba jam i detyruar përpara fëmijëve dhe përpara gruas time, që kur të vijë ora lutjes të shkoj të lutem. Më duhet, jam përgjegjës përpara Perëndisë dhe përpara familjes time, që të krej de, të bëj detyrën time si prind, të jap shembullin tim, që të shkoj kur të jetë ora e kishës, sado i lodhur që të jem, të shkoj tek kisha. Nuk jemi njerëz robot dhe kur jemi të vdekur që s'lëvizim dot të shkojmë në kishë, por t'i japim Cezarit atë që i përket Cezarit dhe Perëndisë atë që i përket Perëndisë. Ta japim shembullin e mirë edhe tek ato fëmijët, në qoftë se i ke të vegjël, ta japim shembullin e mirë se të shohin. Dhe fëmija të parën që do t'i ngjajë, do t'i ngjajë prindrit të tij. Qoftë se unë jam një prind dhe jam gjithë ditën në telefon, çfarë do të bëjë fëmija im? Çfarë shembulli do të jap tek fëmija im? Zoti të na ruajë vëllezër dhe motra dhe të na përdorë për lavdinë e Tij. Në emër të Jezu Krishtit, vëllezër dhe motra që të shohim bekimin e Perëndisë. Sot që të vinim në makinë me vëllai Lian, më tha diçka që më bëri shumë përshtypje. Një motër në Greqi kishte mbaruar për pedopsikologe quhet, do të thotë për psikologjinë e fëmijëve. Dhe pyeti vllai dhe i thotë, përse njerëzit sot në botë, përgjithsisht fëmijët që janë moshën 6, 7, 8 vjeçe, djali për shembull merr rrugën që nuk duhet që të bëhet, që të doje të shkoje me djem, me, me djem domethënë, apo të vishet si një grua, të veshë fustanin e nënës, të veshë këpucat me kunjat më mas, apo të doje të lyeje buzë, buzët, e? Përse ndodh kjo? Dhe njerëzit dhe po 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 çoroditet plotësisht dynjaja, që ta them kështu si ashtu e. Dhe i thot motra, ky fenomen bëhet për arsye se në shtëpi don të qeverisë mamaja dhe jo babaja, babai. Të jetë, domethënë, babai një diçka më poshtë se nëna. Domethënë, të mos e ketë themeluar shtëpinë në shkëmb siç është mesazhi për sot, por të bëhet diçka tjetër, të jetë nëna e para dhe fëmija don të marrë shembull dhe të ngjajë atij që bën komandën në shtëpi. Edhe në qoftë se nëna bën komandën në shtëpi, fëmija don të ngjajë nënës. Jo vetëm vajza, ku po e po, por akoma edhe djali. Prandaj vëllezër dhe motra, ta ndërtojmë shtëpinë tonë në shkëmb. Të shpresojmë vetëm tek Perëndia, vëllezër dhe motra, dhe Zoti ne do të bëjmë atë që mundemi dhe Zoti do t'i bëjë të gjitha të tjerat. Në emër të Krishtit, vëllezër dhe motra, ta mbajmë mirë pozicionin tonë. Në kishën e Zotit thotë për motrat tek tek Korintasit, duket se është kapitulli 13, gruaja thotë të mos flasë në kishë. Nuk është e mirë vëllezër dhe motra që gratë të bëjnë komandën as në kishën e Perëndisë, as në shtëpinë e tyre. Do të thuash në shtëpinë tënde si bëhet komanda e shtëpisë tënde, si komandohet shtëpia, si komandohet shtëpia ime sot. Patjetër që biem dakord me gruan time, nuk është një, një diçka, sepse përpara Perëndisë një, një lloj jemi. Por vëllezër dhe motra të mos dalin motra përpara vllait. Të jetë burri përpara dhe gruaja prapa. Ta mbajmë familjen siç e thotë fjala e Perëndisë. Sepse në atë shtëpi do të vinë, thotë fjala e Perëndisë. Çfarë do të vinë? Do të bjerë shiu, do erdhi, do vijë përmbytja, do fryjnë erërat, do të përplasen mbi te, pra nëpërmjet shumë pikëllimesh do të hyjmë në mbretërinë e qiejve. Do të provohemi mirë. Kurkush i paprovuar mos të mendoje se pa u provuar mirë nuk do të shkojë do të shkojë kollaj në qiell. Sikur ari që digjet dhe valon në furra në temperaturë të lartë dhe pastrohet dhe del ari i pastër matet me karat. 24 karat, me ça di unë, se nuk di shumë për arin, vetëm një unazë ari kam në trup tim dhe s'kam tjetër. E? Ai është më i miri. Është më i miri nga që është në temperatura shumë të larta ka arritur që të pastrohet. Kështu do të pastrohemi edhe ne. Do të shohim një ditë fytyrën e Perëndisë. Zoti të na japë mendjen e Krishtit. Ta ndërtojmë shtëpinë tonë mbi shkëmb, në mënyrë që kur të vijnë këto, të mos prishet shtëpia jonë. Sepse në qoftë se dikush nuk e ka ndërtuar në shkëmb dhe në rërë, kur të vijnë gjithë këto prova që vijnë, ajo shtëpi thot do të shkatërrohet dhe rrënimi është i madh. Atë po bën djalli sot jashtë kishës Jezu Krishtit. Shkatërrimi është i madh. Sot është e vështirë të gjesh një familje të rregullt, ku të jenë babai dhe nëna bashkë dhe fëmijët gjithë gëzuar me nënën. Por çfarë bëjnë? I kanë fëmijët të ndarë babai nga nëna dhe i bajnë sikur ato futbollistët që pasojnë topin herë ke njëri, herë ke tjetri. Të shtunë të dielë ke babai, të hënë të martë të mërkurë të të premte ke nëna. Dhe fëmijët si do bëhen me ato fëmijë? Zoti të na mëshirojë vëllezër dhe motra amin. Ela dhe Felia.